Pas 2 vite shpritje, Komisioni Reformës Zgjedhore dështoi që të mblidhej. Teksa Mazhuranca dhe Grupimi Basha ende nuk ishin mburritur në sall. Deputet të Grupimit Berisha Bardhi kishin zënë karriget. Zhvillimet u paraprin me kërkesat e Engeleda Libeaj. Propozimi ynë është ai që ka të bëjë me ato që quhet proporcionali kombëtar. Bazohet në një vlerë kushtetuese të rëndësishme që është barazia e votës. Sa po mbërritën antarët socialist nisën përballjet. Debatet u përshkallëzuan në momentin që një prej bashkëkryetarëve socialisti Damian Gjiknuri u kërkoi demokratëve që të largoheshin, por pa i arritur qëllimit. Socialistët e tjerë vendosën t'i linin të lirë. Kanë zënë vendin mua. Mama ka vënë vendin popullit me votën e tim parlamentar. Ata kanë zënë karrigen. Ti mbajnë karrigen. Mungesa e kryetarit opozitar Engeleda Libeaj bëri që Gjiknuri t'i përballonte i vetëm. Në fund demokratët i arritën synimit, teksa bën që mbledhja e parë të dështonte, por nga ana e mazhoritarëve nuk munguan ironitë. Edhe Ali Bejn, siç duket, nuk e kanë lejuar të vijë për shkak të akteve vandale, nuk e di se opozita duhet jetë e para interesuar për të bërë reformë zgjedhore në mënyrë transparente dhe gjithëpërfshirëse, siç është ky komision. Është zgjedhja tyre. Punimet u paralajmëruan të zhvillohen online, ndërsa Gazmen Bardhi u shpreh se mbledhja ishte një farsë mazhorancës. Nuk ka ndërmend të bëj zgjedhje të lira dhe të ndershme, prandaj nuk dëshiron përfaqësuesit e opozitës në komisionin e reformës zgjedhore. Të njëjtën linjë si shefi i grupit parlamentar, mbajtë dhe antarët e tjerë demokratë të komisionit të reformës zgjedhore. Sërish ka qëllim që nëpërmjet një shumicë numerike, siç e ka deklaruar ai, përsëri të çojë përpara rregulla të cilat shkatrojnë zgjedhjet. Aksioni i demokratëve nuk u prit mirë as nga grupimi i tjetër opozitar. Në një deklaratë, Engeleda Libeaj e cilësoi aksionin si banal. E dim mirë, e dim shumë mirë që shfaqje të tilla të shëmtuara janë në funksion të pushtetit e janë në funksion të kryeministrit. Në seancën e parë do të miratohej plani i punës ku deri në datën 31 janar do të dëgjohej shoqëria civile. Më pas deri në 15 mars do të diskutoheshin të gjitha nenet që do të duhet të ndryshohen: vota e migrantëve, numri i deputetëve për zonë zgjedhore, rishikimi i hersit, financimi i partive dhe komisionerët janë pika që do të shtrohen për diskutim.